Se kam pas rast me i pa lojën në tërësi, po në bazë sekuencave, pa dyshim se ka nuanca në të cilat shihet se Llapi pak më tepër se që duhet e ka respektu kundërshtarin, ndoshta për faktin se ka pas një performancë të mirë në arenën ndërkombëtare, pavarësisht humbjes që e pësoj. Kështu që nuk e di, një rezultat ndoshta jo edhe shumë i pritshëm, për shkak se një distancë jo shumë e madhe kohore, një fitore e Llapit, ndoshta tani një rezultat pak sa i çuditshëm, mirë po. Pse po thuj çuditshëm? Po për arsye të cilat i thash më herët se A nuk ka skuadër Drita me mposht Llapin atë? Pse po duket i çuditshëm të ky rezultat? Jo, Drita ka skuadër me mposht jo vetëm Llapin, po pyetja kish me qenë a ka skuadër Llapi me mposht Dritën. Po e kam mposht Llapi Dritën. Po dhe e kam mposht pikërisht. Në kuadër të kupës. Pikërisht. Sa s'ka skuadër Llapi me mposht Dritën? Pa dyshim qëre, Superliga jo nuk është se në perspektivën tem nuk është se ka ndaj dallim shumë të madh në mes të skuadrave dhe nuk është çudi nëse një skuadër e mposht një tjetër. Unë e thash se duke ju referu pamjes, më është dukur se pak më tepër se që duhet është respektu kundërshtari, nëse kjo është një aludim që mundet me qenë i sakt apo i pasakt, nuk e di, se na nuk mujna me hi në zemër kërkoj, me dit atë punë asë në tru, po në bazë të pamje po mendoj që është respektu pak më tepër sa që duhet, edhe kjo po më len me bo një analizë çfarë thash, që është pak performancë e zbet e skuadrës Llapit në perspektivën tem, për shkak se ndeshja kupës na dhuroi krejt diçka tjetër, ndërsa sot pam krejt diçka tjetër nga pamjet edhe nga momentet decisive. Për shembull, janë disa raste ku ti e shef se shënojnë gole dhe ka një entuziazëm jo shumë të madh. Në anën tjetër, është një moment kur këta veç se rrëmbejnë kreun e tabelës edhe dëshmojnë e qesin vul asaj rrugës për titull kampion. Edhe nëse e sheh momentin e golave, atëherë është disi një festim shumë i zbet që na çon te kjo aludim, nëse është respektim apo qa është. Se Ti ke qenë vetë lojtar, në çfarë raste ndodhin këto gjëra të ti po i?